Rasti i Pal Trasha e qytetari i cili vendosi të flioj për balë dyerve të spak për shkak të persekutimin nga Microcredit Albania, ka ngritur në këmbë mbar opinionin publik. Në një kontekst kur ka ende akoma mira qytetarë shqiptarë të cilët përballen në përdyert e gjykatave dhe të prokurorisë për shkak të persekutimit të këtyre kompanive që u bllokojnë llogaritë bankare dhe gjithçka ata kanë, ngre një pikë pyetje: nëse në Shqipëri ka ligje që mbrojnë konsumatorët dhe nëse zbatohen ato? Në Shqipëri, ligji për sekuestrimin rregullohet nga Kodi i Procedurës Civile. Ligji përjashton disa pasuri nga sekuestrimi, siç janë pasuritë e nevojshme për jetesën e debitorit, si dhe familjes së tij, veglat e punës, apo objektet e kultit dhe përdorimit personal. Kur ligji ekziston në letër, përse ai nuk zbatohet dhe përse institucionet e drejtësisë nuk janë përgjigjur qytetarëve në kohë? Ka minimum një tikë që një vetë ligji dhe gjykata, që është mbi diçka ke 80.000 lekë, nuk preket në pagat e personave. Kur ti shkon me përmbarim për të marrë para. Ligji ekziston dhe nuk kanë vepruar as gjykata, as prokuroria, as ministria e drejtësisë, as institucion tjetër përgjegjës për të ndaluar këtë abuzim që bënin Microcredit. Sipas ekspertit, institucionet kanë neglizhuar në kontrollin e kompanive të mikrokreditit. Kur kanë shkuar personat për të marrë kredi, pra këto kompanitë mikrokreditit ose zyra përmbarimore, për të marrë kreditët prapambetura, nuk kanë pyetur fare nëse ke qenë familje në nevojë, familje me të ardhurat të pakta, në mënyrë të shpejtë kanë bllokuar dhe kanë marrë çdo para që kanë gjenur llogari, duke boshatisur çdo llogari, duke i bërë zero. Për te Adriatikut në Italim fshinje dhe Europiane, blokimi llogarisë bankare është hapi i fundit i një procesi që sipas ekspertëve është i monitoruar dhe ka si synim mbrojtjen e konsumatorit, mbrojtjen e individit në nevojë. Në Itali, ligji synon gjithmonë të mbrojë konsumatorin për të lehtësuar palën e dobët, konsumatorin final. Ekziston një raport i kamatës me të ardhurat që duhet respektuar si dhe një prag minimal i mbrojtur nga ligji. Konsumatori mbrohet përpara se të arrijë tek sekuestrimi për të bllokuar pagën gjithmonë brenda kufive. Gjithmonë buron nga lloje të ndryshme aktesh. Nuk është kurrë ekzekutiv direkt mbi pagën. Rasti i palit nuk është i izoluar në Shqipëri. Janë mbi 15.000 qytetarë të cilët sot kërkojnë drejtësi.